Shqiptarët e Preshevës kanë qenë në qendër të takimit që kryeministri Rama zhvilloi me homologun serb Aleksandar Vučić në kuadër të samitit ndërkombëtar që po mbahet në Beograd. Vetë Rama njoftoi se takimi ka pasur si qëllim kujdesin ndaj shqiptarëve të Preshevës që jetojnë nën qeverisjen serbe. Takim me kryeministrin Vučić për rritjen e ritmit të bashkëpunimit dhe rritjen e kujdesit ndaj shqiptarëve të luginës së Preshevës, ka shkruar kryeministri shqiptar në Facebook e Twitter mbi takimin që pati me Vučić. Ndërkaq që zyra përshtyp në kryeministri bën me dije se ai vlerësoi rritjen e ritmit të bashkëpunimit ekonomik mes Shqipërisë dhe Serbisë dhe theksoi rëndësinë e shtrirjes së këtij bashkëpunimi edhe për zhvillimin infrastrukturor rajonal. Dy kryeministrat morën pjesë në nënshkrimin e marrëveshjes mbi njohjen e ndërsjellë të lejeve të drejtimit, marrëveshje nënshkruar nga ministri i Brendshëm serb Nebojša Stefanović dhe ministri shqiptar i transporteve Edmonda Gjenasto. Marrëveshja do t'i krijojë mundësi shtetasve të dy vendeve të punësohen si drejtues mjeti me të drejta të barabarta në përputhje me lejen e drejtimit që disponojnë, ndërkaq lidhur me takimin me kryeministrin kinez, Rama shkroi: "Mirëkuptimi plot me kryeministrin Li Keqiang për nevojën që Kina të rrisë mbështetjen financiare ndaj Shqipërisë dhe rajonit." Gjatë këtij takimi, kryeministri Rama theksoi rëndësinë e marrëdhënieve të Shqipërisë me Kinën, si në rrafshin ekonomik dhe tregtar, ashtu edhe në atë të kulturës dhe arsimit. Kryeministri Rama kërkoi nxitjen e bashkëpunimit në bujqësi dhe rritjen e investimeve kineze në energji dhe infrastrukturë. Zyra përshtyp në kryeministri njofton se kryeministri Li Keqiang shprehu në këtë takim dëshirën për të rritur importet bujqësore nga Shqipëria, si dhe për të rritur investimet e kompanive kineze në prodhimin e energjisë dhe zhvillimin e infrastrukturës, që do ndihmojë jo vetëm Shqipërinë, por edhe ndërlidhjen e vendit tonë me akset kryesore në Ballkan, por edhe në Europën juglindore. Kryeministri Rama ka ftuar kryeministrin Li Keqiang për të vizituar Shqipërinë në një moment të afërt e të përshtatshëm. Samiti i Beogradit ka bërë bashkë rreth 16 kryeministra të rajonit, por aty nuk ka qenë i ftuar kryeministri i ri i Kosovës Isa Mustafa. Takimi i katërt mes krerëve të qeverisë së 16 vendeve europiane dhe kreut të qeverisë kineze do mbahet vitin e ardhshëm në Kinë.